këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Të gjithë ndjejmë se nuk jemi të qetë kur interneti është nga dalt, por disa studiues në japin fakte që e shkakton pothuaj të njëjtin efekt në rakje zemre si filmat horror. Si pas një studimi të realizuar së fundmi, vonesat, edhe kur janë të voglat, mund të çojnë nivelin e stresit në limitet e larta. Studiuesit e zbuluan këtë fakt të këndshëm, duke monitoruar rrahjet e zemrave të pjesëmarrësve që shikonin video. Një vones 2 sekonda në fillimin e videos mund të shkaktonte rritjen e shpejtësisë së zemrës me 3%. Njerëzit që kishin një vones 6 sekonda e ndjenin zemrën të rikthe me 6% më shpesh në krahasim me ata pa vonesa. Dhe nëse kishte më shumë vones, do të ishte edhe më keq. Njerëzit që kishin një pauzë në video kur ajo kishte filluar, kishin një rritje me 15% të rrahjeve të zemrës. Pra, ky studim na bën të qartë se çfarë shkakton interneti tek ne. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.